Besimi i qytetarëve ndaj policisë është rritur, shprehet kështu nga Shkodra, presidenti i organizatës IPA Skënder Doda. Besimi i publikut ndaj policisë është rrit. Unë mjafton të them që vetëm telefonatat që i bëhen policisë kanë një rritje të jashtëzakonshme. Kanë një trend të jashtëzakonshëm. Dhe telefonatat dhe komisariat digital tregojnë se sa besim ka publiku tek policia. Për çdo gjë ata marrin dhe ne përpiqemi të shkojmë në kohë dhe të zgjidhin problemet në mënyrë më të mirë dhe më të shpejtë. Dhe për ngjarje të rënda, ata njoftojnë, ne ruajmë anonimatin e qytetarëve, edhe sikur të duam ta falenderojmë më mbrapa, ne nuk e kemi këtë mundësi sepse ne të dhëna të tjera nuk i regjistrojmë me numër, por vetëm si informacion. Kështu që unë e kam shpjeguar edhe një herë në media që në gjitha rastet qytetarët njoftojnë edhe aty ku mendon se nuk njofton njëri, është e pamundur. A i tregon si funksionon IPA? Është një organizatë që promovon vlerat e kulturës, bashkëpunimit, të miqësisë ndërmjet policëve, familjeve tyre, dhe në këtë kontekst është një organizatë e cila gëzon respektin e shumë organizatave të tjera më të fuqishme. Puna konkrete e IPA-s është promovimi i vlerave dhe ndihmës reciproke të punësve policisë. Pra në qoftë se ka hallka burokratike, kjo përgjithsisht i kalon. Antarësimi në organizatën botërore të policisë, kësaj shoqatë, ne na jep të drejtën që projektet e organizatës kombi bashkuara, organizatës për bashkimin dhe sigurinë evropiane, bashkimi evropian, ti marri policia e shtetit përmes organizatës IPA dhe ti zhvilloj. Në këtë takim të organizuar në Shkodër merrte pjesë drejtori i policisë vendore Shkodër Niko Brahimi. Mendoj që do këtë misën pon do ta përfaqë, do ta përqafojnë edhe drejtoritë vendore të Kukësit, të Tibrës dhe të Lezhës, pra ai gjithë që se do flasim në koncepte rajonale të rajonit Veriut. Kjo është nisën e sotme e cila do të shërbej brezave, në vazhdim do i shërbej organizatës policore për të ndjerë veten të integruar me policit si motra rajonale por dhe më gjërë. Ne duhet mendojmë që krimi nuk njef kufi, pra duke ndërtuar këtë strukturë brenda nesh, ne i shërbejmë vetes tonë, po do t'i shërbejmë kombit, do i shërbejmë gjithë hapsirave, gjithë folse shqiptare që të ndjenë veten të integruar. IPA është një organizatë e krijuar që me 1 janar 1950 dhe operon dhe në vendin tonë.